shoh është ti që nuk ka. Nuk e plotësojnë kriterin. Nuk janë propozuar nga 23 deputet. Me radhë, kush e do fjalën të kryejm zoti Blushi ti je për projekt ligjin? Për këtë çështje. Ju si grup e keni me shkrim? Dakord, ma vonë, me radhë, zoti Koreshi, zoti Ndoja, pastaj zoti Blushi. Edhe e mbyllim këtë diskutim. Sakt shkurt dhe shpejt, edhe sikur para njerë kërkesë procedurale. Duke qenë se ju thoni ne s'kemi marrë informacion, minimalisht nga ky moment ta pushojmë çik 5 minuta këtë komision. Jo, s'kam thonë, s'kam informacion. Ta marroj mirë, dakord. Unë gjova kolegun dhe po ta them edhe një herë. Para njerë duhet të ishte relatuar, sepse s'ka si gjë të keqe ti sekretar komisionit për propozimet e tua pranon e shikon si e shqyrton seanca tjera ke thënë gjë tjetër, sot mund të kesh një mendim tjetër, por e para njerë ne kemi hequr dorë nga kjo pjesë. Dhe ky është vullneti ne të treve. Ne kemi propozuar si kandidat më. Ashtu. Dhe nuk kemi propozuar. Propozimit është më 7 me vendor, s'kemi propozuar si kaq. Mund ta përmbylli zoti Koreshi, vazhdo. Po deshe ti dhe një firmë edhe me vull të rregullon Brazili, se sa kam hedhur 100 apo 20 firmë, po të themi këtu që im tërheq firmë, po jo, po deshe në firmë që të kanë ngel me rak, edhe vull. Mua me rak? Se po s'kene me rak. Lutem. Po me të jep dyti, po, edhe me vull dhe me firmë, edhe vët, kështu është. Mund ta përmbyllni zoti Koreshi. Ti do të zotë vërtetar, mash rregull se unë si do hyrë. Ju lutem qetësi. As fola për firmën, po flas për firmën time dhe çe përket paktën kolegëve tonë grup parlamentar, duke qenë se jemi drejtuar kryetarit të kuvendit. Për firmat propozuese, ne s'kem propozuar, kemi domethënë nëse do ndjekni ti është këti koherent, ne vetë ti ke deklaruar që duhet marrë një. Kto janë serioze, shumë mirë. Dhe ne dhe atë kohë kemi thënë po të njëjtën gjë, që këto nuk kanë qenë përpara fatit, nuk kanë qenë për të propozuar për kryetar, pra të kalohesh faza parë procedurale, pavarësisht se ata e mblodhën, kalonte faza parë procedurale pra e kualifikimit, po ka ky më komision, pastaj të vinte faza e dytë, ajo e mbledhjes firma. Mbasi kanë kaluar në fazën e parë, nëse i përmbush elementet, kriteret, pra shkolla lartë, arsimi tjetër me radhë, asnjë prej tyre nuk ka marrë firmë prej nesh. Këtë është duke të sqaruar dhe zoti Strazimin, dhe këtë po sqarojmë. Dhe së dyti po e bëjmë me dije që nëse e keni shkresën se the gjova nga kolegu, por nëse nuk është kështu, ju e keni shkresën e lutur ta relatoni dhe për korrektesë, sepse kërkojmë ne dhe ne jemi një nga paktën unë dhe Gjen, po dhe pjesërisht Darianit e dikush mund të ketë ka hedhur firma dhe ne jemi këtu personalisht duke të thënë që kemi tërhequr, për të bëjmë dije që kemi një shkresë si grup parlamentar dhe në këto kushte kërkojmë nga ana juaj minimalisht të relatohet, pastaj se gjykoni, ne gjykojmë që nuk duhet kalojnë këto emra për seancë sepse nuk e kalojnë barrierën atë pikërisht atë që thotë lexuar ju neni 111.4, nuk e kalojnë këtë se kemi tërhequr firma. Nëse grupi parlamentar i Partisë Socialiste ka firmosur dhe këta kanë firma prej atyre, kjo është një gjë tjetër sepse ne e kemi edhe këtë tagër tek komision ta verifikojmë këtë pjesë, pra ti shikojmë nëse janë këto firma, por nëse bëhet fjalë për firmat që grupi parlamentar i Partisë Demokratike ka tërhequr, ky proces nuk mund të vazhdojë, pra nuk është tagër. Tagër aty është e voton se voton, kurse filtri para filtri për të verifikuar firmat ose jo jemi ne. Atëherë ky parafiltër ne në vetën e parë po themi për veten tonë kemi tërhequr. Si ne, ashtu dhe grupi parlamentar. Por edhe ato që janë që mund të përdoren paraprakisht të marra para datës në të cilën e kemi bërë filtrin e parë këtu nëse përmbush kriteret, pra ato që janë përdorur para kësaj date nuk janë dhënë në këtë tagë, por dhe nëse do të konsiderohen të tilla, ne kemi në këtë kontekst kemi thënë jemi tërhequr dhe nga ato firma të dhëna përpara se janë sipas një procedure që e tillë. Faleminderit zoti Koreshi, zoti Ndoja e ka fjalën. Faleminderit zoti kryetar. Zonja Çaushi e ka fjalën. Atëherë, faleminderit kryetar, si fillim i nderuar kolegu, unë nuk kam nevojë as për firmë edhe as për vullën
tuaj se fatin tim këtu e kanë vullosur njerëz të tjerë, po ju keni një problem të nderuar që harroni edhe kujtoheni vonë çka keni firmosur, kujtoheni natën 12 shihni ndonjë ëndër edhe vini këtu në mëngjes e tërhiqni ato që keni bërë. Faleminderit. Po, faleminderit. Vetëm diçka tjetër. Ja një. Unë zakonisht ëndrat i shikoj vetëm me gjell pasanikësh, edhe me në gjë tjetër, po kjo me firma, faleminderit. Po. Zoti Ndoja e ka fjalën. Faleminderit zoti kryetar, të nderuar koleg. E kërkova fjalën jo thjesht për plotësu kolegët se s'kam çfarë të plotësoj, po thjesht për të bërë një dy sqarime juridike, po edhe morale personale në raport edhe me shtypin, edhe me opinionin publik, po edhe me kandidatët që kanë marrë pjesë në këtë procedurë deri tani. Së pari, në këndveshtrimin tim është vetëm një nen në rregulloren e Kuvendit të Shqipërisë, i cili është akt i cili parashikohet në Kushtetut neni 75, vetëm neni 6 i rregullores që parashikon që kandidatët të cilët përcaktohen nominalisht siç është presidenti i Republikës, mundet që të propozohen vetëm nga një deputet. Pra një deputet ka të drejtën propozimit vetëm një kandidati për kryetarin e Kuvendit. Dhe është neni 6 i rregullores. Po i marr me radhë. Në këto kushte, deputetët kanë drejtë që për mbështetjen e kandidaturave nominale për institucionet të pavarura kushtetuese kanë të drejtën të nënshkruhen për çdo kandidat. Pra deri në këtë pikë gjithë kandidatët ta gjojnë kush më ka ardhur, unë ja kam nënshkruar, bile është një rast, po ja përmend dhe emrin, nuk e njoh personalisht, më ka shkruar një mesazh një zoj me mbiemrin Biba. Dhe është përpjek të më thotë që komisioni jon pas ka marrë vendim dhe thotë që duhet një deputet të nënshkruaj vetëm për një individ. Në seancën e fundit, zoti Mile të ma konfirmoj ose jo, zoti Malaj nuk është këtu. Mos gaboj kam gjuhë Taulant Ballën, kryetarin tuaj të grupit parlamentar, në një emision televiziv dhe kam diskutuar që çuditërisht jam në të njëjtin mendim juridik me të, vetëm se Taulanti nuk e sqaroi me bazë ligjore. Dhe bëj u them që në kushtetut, në enin 60 e vijues për avokatën e popullit, edhe në rregullore, ju nuk mund t'i thoni asnjë prej deputetëve që ju nuk mund të mbështetni më shumë se një kandidat. Pra kjo është e gabuar. Edhe ajo ka qenë deklaratë personale juaja si kryetar komisioni dhe nuk ka pas vendim nga komisioni. Tani kthehemi tek pjesa tjetër, e kam për kandidatët këtë gjë. Edhe për Endri Shabanin që është përfolaj shumë që pas kam shtet deputetët e djathtë e këto ato. Për mu të gjithë ata që duan të kandidojnë janë të mirëpritur dhe do kenë mbështetjen time personale po të jetë puna për nënshkrim. Të gjithë. Pra, unë nuk mund t'ja mohoj të drejtën kushtetuese për të garuar asnjërin prej tyre kur përmbush kriteret e kushtet e tjera ligjore siç janë arsimimi, aktivitetin në fushën e drejtave të njeriut e tjera me radhë. Ato kriteri që parashikon ligji. Kthehemi tek situata konkrete reale. Tek situata konkrete reale, ne ndodhemi përpara një fakti. Ne 111 kërkon dhënien e nënshkrimeve në dy faze, jo vetëm fazën e parë, kur